S'vjen pranvera me një lule, sa herë që më lavdronin nëpër komente, aty ku isha, po mirë, mirë, e mirë është ajo, po s'vjen pranvera me një lule. Megjithatë shumë lule nuk duan. Shumë lule nuk duan. Unë mendoj që ky vend nuk është se po i mungojnë 1000 veta. Dreqi ta hajnë po i mungojnë maksimalisht 100. Dhe 100 unë i gjej këtu. Jo i gjej unë. Janë. Por kam forcën të them janë. Sepse kam një gjë që mendoj duhet ta ketë çdo kush. S'ka frikë nga dikush tjetër që është i aftë. A do të të bëj luftë kur të më vish përballë të më marrësh vendin? Po patjetër, more. Po patjetër, more. Por një gjë jua them me bindje. Pa luftën time ti nuk bëhesh. Dhe nga ana tjetër, pa konkurrencën tënde unë nuk rritem. Nuk çohet një mace të bëj garë me ca tigra, nuk çohet një luan të bëj garë me ca qen, është çështje lloji, as nuk më tërheq ajo garë fare. Nuk mundem. E njëjta si nga poshtë lart, e njëjta si nga lart poshtë, duhet të jesh me llojin tënd që të shkëlqesh. Dhe e them shpesh këtë.